rritën. Edhe jam po ashtu me fat që me te i kemi këta dhe djem, e cilët janë edhe sinonimi i kësaj dashurie dhe afërsie, edhe këti respektit ndërsjell, edhe të kësaj përkraje që e kom pas vazhdimisht, sepse jo e letë ka qenë. Po flasim 30 vite, sfida kanë qenë. Qoftë gjatë kohës të rëndë të okupimit, qoftë edhe pas luftës, sepse asë një herë s'ke qenë i sigurt. Ke ditë që shkon, po tash, nështë në rrethonat e sot me mduken këtu si jo fort të këndshme mi përmen, ose edhe jo fort serioze, po kjo është e vërtet. Se cili edhe sot që është një institucion ka përgjithsi, po përgjithsia sot me edhe me qenë kryetar shteti, edhe me qenë kryeministër, edhe me qenë kryetar Prishtine, dalën shumë. Dalën shumë, sepse mundësit janë shumë të mëdhoja, edhe kjo do duhet me të ashtu edhe ma shumë përgjithsin me qenë edhe maj përgjithshumë. Zgjedhjet ose mandati kalon shumë shpejt. Dhe ata që nuk e din që, e kam thonë shumë herë dhe vazhdoj me besue, ata që nuk e din se zgjedhjet fillojnë momentin që ti zgjedhësh dikon, edhe jo në momentin kur shpallën tjera të zgjedhje, ata e kanë huq. A kemi me të pa në kuvend ose në sferën politika aktiv edhe për një mandat, në këtë ras polidhëm me pozitën e deputetet? Po, unë, si që thash në shta kalimëtje, në base edhe nuk e thash, në vitin 2020, ne nuk kam kandidu në këtë zgjedhjet e fundit, pas 6 herë që isha deputet, dhe është e vërtet që unë kam kërkes edhe kam shtetjen nga dega cilës i takoj, e cila është një dega jashtë zakonshme, edhe ka qenë përcaktu se gjithmonë edhe përfitoret në Prishtinë, ka bo diferencë gjithmonë, tu i kuptu edhe deg tjera, rëndësine degve tjera, Vranjesi është njëshi, edhe emri im ka shku e si propozim, dhe unë do t'jem kandidat për parlament, edhe unë shpresoj edhe besoj se dhe vetëm në mënyrë që ma kanë këthy qytetarët, kanë qenë 5 herë pas kryetarit Prishtinës, unë përbohem i sinqert, se cili ka drejt mënyrën me zgjedhë se si zgjidhet, në kuptimin edhe të lobimit, besat, dyso kanë edhe mundësi, ma shumë materiale me ushtri, jo mi blevo, ata të se them këte, por vetëm ja mendoj mënyrë, dhe ja u di për njerë qytetarëve të Prishtinës, po dhe krejtë Kosovës, është që unë jam zgjedhë 5 herë deputet, dhe ka qenë shpërblimi jemi maj madhë, edhe jam zgjedhë falë mendoj që asaj që jam mundu me krye si se ish kryetar edhe se ne ish veprimtar, ose pa mirë me thonë, i orëve të para. Jo ish, po, si një veprimtar i orëve të para dhe onë mund t'jemi pak nosën e thatë edhe një gjo, shpesh herë kër rukëtimi ju në, jo gjithherë më ka sjellë gjona edhe të kanëshme, kam përjetu dhe gjona jetë mira, po nuk kam mund asë njerë mja këty shpinë në Lidhës Demokratike dhe Ibrahim Rugovec. Sepse sa herë me ndoj, edhe kur jam base i pak nosën, unë e mendoj që veç më kujtuet qka ka bo Ibrahim Rugova dhe LDK-ja dhe unë së mund në asë një rëthon me ndru adres, edhepse kam pas gjona jëtë këndshme gjatë këti rukëtimi, por edhe unë ja di për njerë se në siglin e LDK-s edhe jam me këtu angazhimi që kam qenë, e unë jam mundu me ndere dhe me devot shmëri edhe për kushtemi ja këty. Shpresojmë që edhe në këto zgjedhje zoti Abdi Gjiku, LDK-ja do dele para, do t'i fitot zgjedhjet. Unë besoj që ka shumë arsye, jenë bin njerës që vjekes se s'du me ofendu askan, po një parti që si ka gjitha gjeneratat, një parti që se ka prej triut e dheritaj i moshes më të shtyrë, sepse nuk është parti serioze, sepse njerë ju vlerësohet me ide e jo me mosh, njerë ju vlerësohet me rezultat dhe jo me mosh. Dhe unë mendoj që LDK-ja besoj, në listë do të ketë njerës të tilë, që qytetari do të ketë mundësi me përzjedhë. Edhe ate që e ka një përvojt gjatë, edhe e ka një rrugovizëm në shpirt, në mendje, edhe të ri. Edhe fare fundit, e reja, ka qenë inkuadrimi i Lumbardit në LDK-ja, është pozitiv apo...